Situata e vështirë ekonomike të mundon, por kur asaj i shtohet edhe sëmundja e njërit prej anëtarëve të familjes, atëherë thonë e keqja s'ka kufi. Kështu ka ndodhur edhe në familjen e Shaban Bislimit në fshatin Selc në Tetov. E gjithë familja Bislimi syti kanë drejtuar nga Bekriu, djali 22 vjeçar, i cili për çdo ditë bëhet edhe më keq për shkak të sëmundjes së veshkave. Sëmundja e ka dobësuar në atë shkallë saqë nuk ka më fuqi ta përballojë. Baba i Bekriu tregon për vështirësitë e shumta që është duke hequr për t'i ardhur në ndihmë djalit të tij për ta shëruar. Shkë djali mos mu për një ditë. Në një gjithë ishte me, në drejku s'mu, e mërë e qovat e mjeku. A dje majtë në nëra 7, në 7 e qurë në shkup. Në shkup unë se disha që njënë dializë. Se të kështë ndëjë asë njëherë dializën, se që parë unë dializë. Ajo mjekja a dje, më theri mu, sa në në shkërojë, të qëmë gjallin dializë. Se të kështë pra për të shëndosh, se është punë për shëndosh e këmë pra deri t'ju. Sa po atyre dhe gjika, 15 ditë të mundën të ruaj që kështë të vasit. Në shkërojsh të i, më s'ka të ruar dhe do dalë dhe pej kafe me ti. Mos mu besuate se që kom qu të kje, sa shpo on. Në shkëroj të unë. Prej të 4 ruar, mjek ja dul gjallis është. Sa shë ah, pa avdi. Kur dule, mjek ja sa e, gjallis që sejnë 5 minuta të do dalë. Kur dule gjallis, sa u babu shtë unë shunduasha. Sa shë ja, ta po, për gjithë bëhën, për birë, nëse dishëm. Tha që kështo, që kështo. Më kanë më thënë një kartile, sa... Sa shme. Kur mjë kja më dalë një letër, sa që ta i tha dëreje këto. Qëka është ditë, ta pa da qësh në struk. Në struk ka gjitha dhe aso, termin më dhatë, kur gja vjena fistullën. Por e keqja nuk mbaron këtu, krye familjari me lotë në sy tregon ato momente kur mjekët i kanë thënë se askush prej familjes nuk mund t'i adhurojë veshkën djalit për arsye të ndryshme. Në një atër ju vumë, për që gjithë një bubrek që dhe një. Ki plaki, u prejrë kajtë, sa unë gjava baba plakë, sa gjava bubrekin. Ki qejfë, e mora këtë babën, gruën, vitin, gjallin, në dua qëllë dua bëjmë analizat në shkupë për që vumë një bubrek që apë. Merë, i bëmë ato analizat disa gjallë, kur në qëllë të bubrekët, atje, Letrën ti me hoshveja që ta gjaki nuk i pajtuat dhe me djalit, babën i hoshveja që. Kër i hosh këtë veja që, unë e pajta. Tha është doktor, pse i hoshveja që? Tha te e shofësh? Tha është në ugbe se shofë kur zonë. Pa të jale tha dhe të tërgoj, tha që, unë s'dojsh atë të tërgoj babës tim se që i shonsh mrapa, se kisishtë me një mrenda. Ki i lindrën mini bëbrek. Ki është i lindrën mini bëbrek. Kur i morëm të grues, tha është për të grues, Ta grua si punon 33 me 4 të dita, cëllin që marëm. Cëllin që marëm. Tha është po, merja cëllin më i mëjër, që vje gjallit, një kemi bërë ka që ashtë ditë. Po ama unë grënë sa se nga piqë. Ta është kërkojmë të një ndim për popolatës, për shqiptarve, për që me këto ndimën e këtave efkafave me shoqata, me hoxhën, me haxhia, me njërës që janë në ndoj si mas ndimës, të më ndimojnë pak e të kështë në qitë për se pësa është njëzë dhe qarë. Më thënë, asë kush nuk punon për e... Po unë s'kemi kur një pjantarë. Sa antarë jeni gjithë? Jena nëntë antarë. Po me qëfar jetoni? Jetojmë që, si që shuafë është qëtej, që e gjalli vogël që tash dhe të vinjë dhe e shkarkoj kalin, ka pronë disa drunë që atëri, me që ta. Të ju duhet njerë në dy ditë shkonë në qytetë për dializë. Si a dilni, a keni pasur në një rasë që keni qaluar, s'keni pas mundësi të shkoni? Kena pas e datë. Ka bëmë puna vakej që një herë që nuk ku mund të dhe të shkoj. Mirë po, si mas shush një, s'ku mdallë, ku mdallë një kjerë që atë vicës ose të fshatarëve, e kanë qohu gjallin, e kanë prëmë. A ka pas mundësi që unë më mundhe në shkojnë. Ka pas rast, një herëm ka ndohëll, me njimi dinar jam nësë, prind të tofë në stroke. E në këto kur jam nësë, e që 400 dinar rrugat të kje, 400 të këtë 800. E në këmë me ndohër, 200 dinar gjallon gjallit, edhe dohe shpej. Ndërsa vetë Bekriu shpreson të njerëzit uman, të cilë do t'i përgjigje në apelit të ti, me qëllim që a i të shëroj dhe të jetë si gjithë të tjerët, të ketë mundësi të shkolloj, sepse është i ri, por edhe të punoj. Jo, shkojnë dialisë tre herë më javët,
ka 4 orë. Kur e ndjales majrën ai vetin, kur dal për dialeze kom probleme. Në kafin dhemtat. Në bërë shtepja, kreja më dhem. Vjallje kom. E prestu më dimoje dhe kosh. Por ajo që e mban barrën e dy fish në këtë familje është nëna e Bekriut, e cila emocionuar thosë se duhet të kujdeset gjatë gjithë kohës për të, sepse e kapin krizat e vishkaj dhe se ai më shumë rrisë së murë se i shëndosh. Qështë me zërët këmi akat, mendimin e popullatës që në këndon. A nuk ka mund, akatim qështë me zërët. Gjatë ditës qështë të vënone me punën, akati ata e ti... Ti bëj pak izmjeta, nuk mundon, që ta i adopso t'i apër. Si natën, si ditën. Buri pa pun, këtë pa pun. Me drum, me drum. Veç, salë për një ka qëtë bukë me zortë. Kjetër ndim, s'kemi pi drumve. Kërkujmë të nëndimoj kush të ka mundësaj, duhëm të nëndimoj të kush. 80 vjeçari Bislim Bislimi, gjyshi i Bekriut, i pakursyer për t'ia dhuruar veshkën nipit të tij, thotë se s'ka gjë më të keqe në jetë kur e shën nipin të lëngoj dhe nuk e mundësi që ta ndihmosh. Dhura për jashtë ka i vakt. Mërë për babo të qëni se e dhe isha ato të shtë, si e me i buborjaku. Dhe shna u bërë, do të më në miku mund vetë dhe me e tere të vetë, të shkëm, të drejtë kom. Po, Halis, në presifi, që në kërë kishëm që apë. Thë është të hënë qare tjetër baba unë. Nuk. Thë është në dhashë do të juve isha dhe, kjeni. Mërë për këta e kujtë i gjithë. Shumë në i qa kënë këmë bëjtë. Në me gjallin dialisi se 3 vetë e Kosovë, Gjitha këndem shushnija, belgjat vjasën nuk e haruem një ato. Se pishpej, një nuk i pasë, halës që shdojme. Bekri Bislimi, prej vitit 2010, i është nështruar mjekimit me hemodializ dhe i duhet çdo dy ditë të udhëtoj për në tetovë. Ai nuk ka mundësi për këtë, prandaj bën apel tek të gjithë ata njerëz human që ta ndihmojnë, duke nxjerrë edhe një xhiro llogari ku mund të donojnë tollat në euro, por edhe në denar.